Subjektet të ndryshme në qytetin e Shkodrës angazhohen për të ofruar vend të pune për personat me aftësi të kufizuar. Një gjë e tillë pohohet nga vetë drejtoria zyrës së punës Shkodër, Rozafa Zmiani. Sipas Zmianit, kjo vjen edhe fal përfitimeve dhe lehtësirave që ofrojnë programet e nxitjes së punësimit për bizneset. Fakti që shumë personat me aftësi të kufizuar janë stabilizuar mirë në punë dhe kjo është por një ndërmjetës shumë e madhe duhet i falenderoj subjektet, cilët angazhohen një proces tillë, sepse nuk është i kollajshëm, pavarësisht se programet tona janë gjithë të mira për persona me aftësi të kufizuar, sepse kanë përfitim deri në 12 muaj, 6 muajt e parë janë me pagë minimale të plotë dhe 6 muajt e dytë janë me gjysmë pagë minimale. Zmiani shton se këto subjekte vetëm në aplikimet e fundit kanë ofruar vende pune për 6 persona me aftësi të kufizuar. 6 persona me aftësi të kufizuar, do të thonë 6 vende, cilët kanë aplikuar për 6 vende, një subjekt për 2 persona, ndërsa 4 subjekte tjera për nga një person. Është interesante dhe është gjithmonë Shkodra ka pas një prioritet dhe ka qenë në kryet listës ndoshta në krahasim edhe me qytetet e tjera, rajonet e tjera të vendit në lidhje me punësimin e personave me aftësi të kufizuar. Në fakt, duhet theksuar se punësimi personave me aftësi të kufizuar avion të mbetet një sfidë për institucionet në vendin tonë.